I ftuari sotëm i Special One është dramaturgu dhe skenaristi Arjan Krasniqi, i cili ka përfunduar studimet në degën e arteve dramatike në Universitetin e Prishtinës dhe pashtu ka përfunduar edhe studimet postdiplomike po në këtë drejtim. Ai po ashtu ka përfunduar edhe doktoraturën dhe për ndryshe ai ka bërë dhe inskenimin si që thash ma herët të shumë vargjeve të dramave. Autori disa librave, është profesor në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, gjithashtu ka qenë drejtor në Teatrin Kombëtar të Kosovës për këto dhe të tjera, do të na tregoj vet Arjani. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, faleminderit për ftesën. Arjan, zakonisht bisedat e këtij emisioni i filloj me fëmirinë. Si ka qenë fëmiria juaj? Çka kujton nga ajo kohë? Fëmiria ime ka qenë një fëmiri, le të themi, në kuptimin normale në rrethana jo normale. Kur themi në rrethana jo normale, kur unë le të themi, kam fillu shkollimin në klasë të parë, ka qenë dikon viti 1988, pastaj rrëdhën ngjarjet e fillën viteve 90, kur Kosova hyri në dekadën e okupimit klasik, dhe gjithë fëmiria jonë, për aqë sa ma i men, ka qenë një fëmiri, kështu le themi, në duke të parë e zakonshme për nga mënyra trajtimit të jetesës në bashkësi familjare, por në rrethana jo të zakonshme, për shkak që vendi ynë Kosova gjindej në një periudhë shumë delikate dhe në një udhëkryes të madh të zhvillime politike dhe shoqërore aso kohe. Që kam bëj mend nga ajo kohë është, le themi, ai nëse mund të kufizoj si tillë, presioni publik i lajmeve për gjendjen politike të asaj kohe, deri në fillimin e luftës. Kam pas një fëmijëri, duke qenë që isha fëmiu më i madh në familje, të nxitur, të cytur për të lexuar. Këtë do thotë veçoj, prindi im, pse nuk ishte nga fusha që unë përfaqësoj sot, ai gjithmonë ka pas një pasion të veçantë për librin dhe unë jam rrit në një bibliotekë, le të themi, koqa solide për të lexuar ose për të më dhënë mundësinë ose që më dha mundësinë që të lexoj edhe të kem mundësi që të shtyhem andej nga pasioni për lezim dhe tashmë kujtohet që në raftet asaj biblioteke koqa solide ka qenë edhe kompleti i Shakespeare-it i panjohur për mua në atë kohë të fëmirisë. E që tash është shumë i njohur për ty, po prej nga dëshira për me u marrë me dramaturgji? Se po e thu që në familje nuk është dikush që është marrë me këtë fushë? Jo, absolutisht, askush. Nga rrethi afërn familjar, nga agja, daja, nga kushërin, kisha shumë, le themi, të profesionit të mjekësisë. Dhe në vitet e para të shkollimit fillor, si le themi një pjesë e konsiderueshme e fëmijëve të asaj kohe, kam pas ndoshta një ndërkëjt fillestare që do të bëhem mjek. Me kalimin e kohës, kryesisht në shkollën e mesme, kur kam përfunduar gjimnazin shoqëror gjysor Sami Frashëri, zbulova një specifik talent, por një pasion të fshehur për të shkruar. Do thot kam shkruar dhe botuar libra me poezi ose edhe poezi aso kohë në revistë shkollës, edhe si vëllime të veçanta dhe kisha një bindje, le të themi, thuajse të përforcuar dhe vendimtare ose një përcaktim vendimtar si maturant që studioja letërsinë. Nuk kisha një lloj vizioni që të studioja për letërsinë të bësha shkrimtar, studius edhe studiusi letërsisë. Lufta në Kosovë më zuri në periudhën e qenurit maturant dhe pas përfundimit ose mbarimit të luftës, do të thotë në qershor të 99-s edhe tutje, unë si krejt i ri fillestar në atë kohë fillova bashkëpunimin si gazetar kulture me të përditshmen Kosova sot në Kosovë dhe fillova që të përcjellë ngjarjet kulturore. Unë edhe gjatë viteve 90, me që banoja afër, jo shumë larg, le të themi, si zonë, me Teatrin Dodona kisha përcjellë shumicën e shfaqjeve që jepshin në atë kohë, sepse ishte oaza vetme teatrore dhe kulturore në Prishtinë. Si gazetar i ri kulturës, fillova që të përcjell me intensitet më të madh jetën teatrore në vendin tonë, si maturant. Kur përfundova maturën, ajo pjesë na kishte mbetë pa përfunduar prej luftës, e pash që në base do duhej edhe ishte e nevojshme për mua, për të ardhmen time që
profilizohesh në një fushë më specifike se sa qenurit vetëm shkrimtar, por në shkrimin e drama dhe skenareve për filma, dhe në këtë mënyrë unë me që e parë se ekziston të dega dramaturgjisë në Universitet Prishtinës, aplikova, pranova dhe kështu krijohat lidhjen e pashkëpuçme, dhe thot për me teatrin, mbaj mend që shkrimi im i parë për teatr ka qenë pikërisht në premiera e parë që është dhënë teatrin kombëtar pas lufte, Hamleti me regjisor David Gothard, dhe e mbaj mend edhe titullin e asaj atij shkrimi, Hamleti me pjesë në kokë, si titull. Emocionet e gjithçka. Absolutisht ato asaj kohë. Kështu ajo le të themi pasioni për dramën, për teatrin, për filmin, më bë tashmë pjesë e një vizioni për të rrugtuar edhe profesionalisht. E përmende që ke punu si gazetar kjo po domethënë në vitet 2000, po nga viti 2003 me sa di deri në vitin 2007 ke punuar edhe si zyrtar për media në zyrën e presidentit. Si ka qenë kjo eksperiencë? Po është e kuptueshme që arti është specifik dhe jo gjithherë dhe jo gjithmonë na jep mundësinë që të jetojmë le të themi në kuptimin nga ky zanat, dhe në fillet e studimeve të mia unë paralelisht kam zhvillu le të themi një lloj profesioni të dyta të marrëdhënieve me publikun, dhe kisha fat që në atë kohë pranohesha në zyrën për informim të presidentit të Kosovës, dhe ku kam shërbyer për një 5 vjet, 4 vjet sa ka qenë presidenti Rugova dhe 1 vjet me presidentin Sejdiu, pastaj kam lëvizur si drejtori përgjithshëm në teatrin kombëtar për 1 vjet, pastaj kam drejtuar zyrën për informim të Agjencisë Kosovare të Pronave diku deri para 6 viteve, ku tashmë jam në marrëdhënie të rregullt pune me Universitetin e Prishtinës, përkatësisht Fakultetin e Arteve, dhe vazhdoj ta bëj punën e mësimdhënësit dhe të krijuesit në fushën e dramës dhe teatrit, përkatësisht edhe të filmit. Kjo ka qenë ajo ecejakja ime në kuptimin e angazhimit institucional, po tashmë do thotë përfundimisht përveç punës së mësimdhënësit ekskluzivisht i përkushtohem aspektit të krijimtarisë. Natyrisht që prioritare puna e mësimdhënësit gjithmonë është, sepse është punë kontraktuale që e bëjmë ne edhe për atë punë dhe paguhemi, por detyrimisht edhe paralelisht e çoj përpara dhe procesin krijues as sa mundem në këto kushte dhe rrethana. E kur jemi te kjo pjesa e mësimdhënjes, sa vështirë është me qenë profesor në Universitet të Kosovës? Apo sa i vështirë apo i mirë është Ariani me studentët? Jo, është thjesht Universiteti i Prishtinës ka një traditë gjatë, 53 vjet themelimit, po ashtu dhe Fakulteti i Arteve ka një traditë të gjatë, jo aq sa krejt universiteti, por po ashtu një traditë shumë dekadshe. Brenda Fakultetit të Arteve ka kuadra që janë të dëshmuar në kuptimin e krijimit artistik ose potencialit artistik. Megjithatë, duhet ta përmend faktin që Fakulteti i Arteve ka veçantinë e vet krahasim me njësitë të tjera akademike, në kuptimin jo vetëm se organizimi mbetet i njëjtë, por në kuptimin ato se çka ofrojnë dhe si ofrojnë procesin e mësimdhënies profesorët. Ne me potencialin që kemi mundohemi që lëndë tona t'i gërshëtojmë në aspektin edhe teorik edhe praktik. Sistemi në lëndë kryesor është sistem ta quaj ashtu klasor, identifikohen student me klasë, për shembull në lëndën e aktorimit, studenti identifikohet me profesorin Tazam Menver Petrovsi, sepse 4 vjetë përfundon të ajo, ose në lëndën e regjisë të X profesoresha, ose profesore, prosh se ajë sistemi klasor për lëndë kryesore, dhe themi për lëndë kryesore. Fakulteti Arteve vazhdon të mbetet një prej fakulteteve që prodhon kuadër të artistëve të ri. Më vjen mirë që unë, jo vetëm pse kam përfunduar atë fakultet dy nivele të shkollimit, bachelor dhe master, por një pjesë e madhe e gjeneratës time tashmë janë emra të dëshmuar të botës së dramës, teatrit dhe filmit, nëse ne sot po flasim për një brez të rikë të kineazve edhe suksesin që po arrin, kjene parasysh faktin që shumica ose pjesa dërmuese e këtyre kuadrove, e këtyre regjisoreve dhe këtyre regjisorve kanë dalë pikrisht nga kjo shkollë, do thotë janë gjeneratë imja, më rej, më vjetër, pak po plus minus këtu, si në kryesisht janë gjeneratë shkolluar pas luftës, më pjesa dërmuese e tyre.
Prandaj, duke qenë që tash ne jemi në një rol të mësimdhënësit e kemi dalë nga ato banka, ndjejmë një përgjegjësi të dyfish në raport me student. Sistemi i mësimit është me numër të kufizuar të studentëve, kryesisht pranohen 6-8 varësisht prej drejtimeve të në artin dramatik, dhe ajo bën punën më, e themi, më praktike, por edhe më individuale në raport me student, për shkak që ke mundësi zhvillimin e tyre ta përcjell gjatë këtij vitit akademik ose gjatë tërë vitit akademik. Lëndë të cilat unë imbuloj tash për tash të në këtë fakultet, jenë lëndë e skenarit të filmit, niko kam pas edhe dramaturgjin një klasë për 4 vjetë, dhe naturisht skenari filmit është shumë i rëndësishëm si lëndë, është shumë i rëndësishme si lëndë të edhe të drejtimi i regjisë të filmit ku jam aty, për t'i përgatitur si, jo vetëm si regjisor, por si skenarist të ashëm. Krejtë kanë varet nga vokacioni i shkrimit, ne mundohemi që asë sa mundemi dhe dim t'i ofrojmë potencialin edhe njohuritë tona në shërbim të këtyre studentëve. Mirë, po shfaqet të cilat i ke punuar, normalisht që ato shfaqen më sparin Kosovë e pastaj udhtojnë edhe jashtë. Si priten nga audienca atje? Ne, si dramaturgë dhe skenarist, kemi një fat, le themi, të çuditshëm. Zakonisht, ne që jemi autor të tekstit, që ndrojmë mbrapa vlerave, nivelit ose potencialit që ofron teksti për skenim, ose për realizim kinematografik në film, kur e shkruajmë si skenar. Edhe në momentin e parë, kur drama si tekst i bie në dorë regjisorit edhe, ose regjisorit, a i në skenon, gjithmonë autorësia shfaqjes ose filmit i mbetet, le të themi, me të drejt ose pa të drejt në regjisorit, sepse ajo ose ajo realizon si projekt të tillë. Unë kam pasë një fatë që tre skenare të metrazhit të gjatë janë të mi ose edhe mbashkësit, duke qenë edhe si bashkë skenarisht disa prej tyre janë realizuar dhe kam pas një rrugtim të sukses shumë i fundit prej tyre ishte Nëntori i ftoft me regjitë Ismet Siarine që ka pas pashtu si filmjar zakonisht sukses. E ndërsa të teatri, premiera e fundit që është dhënë me tekstimin në teatrin kombëtar ka qenë para 2 viteve shfaqja Larrem që kushtohet aktorit dhe artistit multimedial Muharrem Çena me regji të kushtim me Koliqit si një regjisor kreativ dhe kam pas një bashkëpunim me teatrin e Gjakovës po në të njëjtin vet në shfaqjen plus 18 me një regji të një regjisori shumë kreativ dhe shumë të talentuar që vjen nga Maqedonia Qendrim Riane. Të dyja shfaqjet kanë qenë do thotë mbrana një viti edhe shfaqja e Gjakovës për atë vet është përblyer nga menisia si shfaqja më mire vitit realizuar në Kosovë dhe në çmime tradicionale që ndonë, që jepën edhe naturisht pak me insistimin e regjisorve, pak me insistimin e menagerve ose menagjuzve të teatrëve, këto shfaqje pasaj kanë shëtit edhe në për festivalet tjera rajonale ose kanë prezentuar dhe jashtë. Fole për këto dy shfaqje që janë vetëm të viteve të fundit, naturisht rrugtimi deri te një film ose deri te një shfaqje teatrore nuk është i njëjtë edhe i lehtë, në kuptimin që një shfaqje teatrore mund të realizohet shumë më shpejt, një film merr një kohë shumë më gjatë, ndodhet një projekt filmik prej idesë kur e kemi për skenar, të cilin ulëm ta shkruaj, i deri në premierën që shohim në ekran të madh kalojnë mes 3-4 deri në 5 vjet. Domethënë, nëse tash unë ju them juve se jam duke shkruar ose në përfundim të një skenarit, po flasim për një projekt të cilin potencialisht mund ta shohim në kinema pas 4-5 vjet. Do të thotë, kështu e do kjo punë. Për film po kështu, për ndërsa për teatr natyrisht ajo bëhet më shpejt sepse është çështje muajve sa të organizohen provat, nëse tash themi një shfaqje, një tekstimi mund të skenohet në X teatrin vitin e ardhshëm, atë mbrenda vitit tashëm, qoftë pjesën e parë ose dy dikur do të japet premier, varësisht prej planifikimit, po dallon, natyrisht edhe kostoja dallon sepse është shumë nuk është lehtë, është shumë e madhe për film dhe po ashtu kushtueshme edhe për teatr, edhe në këto kushte dhe në këto rrethana me të vërtetë nuk është lehtë që ti realizojmë veprat tona. Këto nuk e kam vetëm për një ankesë formale, s'ka të bëjë kjo personalisht, ose për çështje të mbijetese, sepse jam në një marrëdhënie pune, dhe shumë komode, shumë mirë, po flasim në përgjithësi për çështjen e krijimtarisë, lirë artistike, teatrore ose filmike, e cila krijimtari pa mbështetjen institucionale shumë është vështirë, për mos më thonë është e pamundshme që të bëhet. Po aq aq sa duhet mbështetje institucionale në këtë rast? Jo, gjithmonë nuk është, le themi, e mjaftueshme e mbështetje, po ajo çka vret si trend pozitiv është, sidomos në sferën e filmit, kinematografisë,
që ata filma që janë mbështet ose numri sado që mund të jetë jo i kënaqshëm si numër, si sasi, brenda asaj sasie minimale ka pas edhe cilësi edhe ne arritëm do thotë në shumë suksese ndërkombëtare, do thotë falit të filma ose të botës filme deri te filmi që ishte zoj pa të suksesi kolegës tonë Blerta Ambashov dhe këzani rëktim të suksesin, po dhe shumë të tjerë, do thotë le të themi kjo është ai suksesi i një prej filmave të fundit, po ka pas suksese të mëdha dhe për film, me filma të pararens. Kështu që mrena asoj sasije, po ka dhe cilësi dhe po ka sukses, po nëse shtohet ajo sasi rrjedhimisht, nëse shtohet mbështetja financiare, institucionale për filmin, do të kemi më shumë filma. E kur kemi më shumë filma, do të kemi natyrshëm më shumë sukses. Për teatr, do thotë teatri kombëtar ka një lloj, le të themi, stabiliteti financiar, në kuptimin që ministria gjithmonë ndon mbështetje për projektet e atij teatri. Ka qenë një lloj krize në vitet e fundit, le të themi, të teatrit të qyteteve të tjera, qyteteve të mëdha që nuk kanë pas mbështetje sa duhet nga niveli qendror. Besoj që në të ardhmen do shtohet ajo mbështetje edhe teatrit të qyteteve të tjera të kemi më funksionale. Për shkak se nëse i kemi edhe 7 teatra të tjera që bëjnë shfaqje ose program të rregull, do të kemi më shumë mundësi pastaj që kemi më shumë shfaqje, më shumë drama të skenohen, më shumë aktorë të luajnë, më shumë regjisorë të punojnë. Për arsye që e thash edhe më herët, në një situatë më të palakmueshme në ata që mund të quhen artistë, le të themi të lirë ose të pavarur, që nuk kanë një marrëdhënie të rregullt punë me një institucion ose me një kompani, me çka do, po thjesht mbijetojnë nga arti, është shumë vështirë.